Kandidati për kryeministër nga Lëvizja vetëvendosi Albin Kurti dhe numri 2 i listës zgjedhore të kësaj partie Vjosa Osmani kanë vizituar Ferizajn, ku pritet nga një numër i madh i qytetarëve. Nga sheshi i qytetit të Ferizajt, Kurti e Osmani i u drejtuan shkurt turmës së qytetarëve, të cilët i ndeqnin pas me bruhuritje. Lutemi që të vazhdoni takoni qytetarë, shpërndojeni qetë dhe takoni qytetarë në mënyrë që dalja me 14 shkurt jetë masive. Vetëm asë një qytetarë pa votu për ndryshim. Shumë faleminderit gjithë. E para se të takoheshin me qytetar, Kurti e Osmani vizituan fabrikën ëmbëlsia në Ferizaj, nga ku kandidati për kryeministër Albin Kurti premtoi se me ardhjën e tij në pushtet do t'i ndihmoj bizneset prodhuese. Kudo që ka prodhim, ne do të ndihmojmë si qeveri jashme të gjithë ata të cilët krijojnë, prodhojnë, i ndihmojmë që dhe të eksportojnë, të zëvendësojnë importet. E nëse krijojnë edhe linja të reja të prodhimit, produkte të reja, e rrisin numrin e punëtorëve, aq më pranë do të jemi e aq më e madhe mbështetja për ta. E duhet fillojmë që të prodhojmë edhe këtu në brenda, ta lidhim arsimin me ekonomi, pra ta lidhim edukimin profesional me tregun e punës, ta luftojmë krimin e korrupsionit. Me neve çdo biznesi i eliminohet edhe rrëshfetin fillim, edhe haraqin fitim. Në këtë fabrik, ata u pritën me një ëmbëlsirë me numër 127, numër ky të cilën Lëvizja vetëvendosje e mban në flet votimin e zgjedhjeve të 14 shkurtit. Para punëtorëve të kësaj fabrike, Kurti bëri disa premtime. Për gjithë fëmijët, prej kur lindin, drejt moshën 2 vjeçare, 20 euro në muaj. Prej moshës 2 vjeçare deri në 16 vjeçare, 10 euro në muaj. Me neve nuk do të ketë më varfëri ekstreme, siç është rasti tani, ku 100.000 qytetarë të Republikës jetojnë me më pak se 1 euro në ditë. 1.000 bursa do të japim për vajza student, sidomos nëse janë në shkenca teknike e natyrore. Pastaj do të kemi banimin e përballueshëm, sepse tri gjëra i duan përgjithsisht popullësia, po sidomos rinia. Banimin e përballueshëm, edukimin cilësor, edhe punën profesional. 4.000 banesa me skemën 120x120 ose 150x150 që i bjen, maksimum 120 euro në muaj me pagu këstin, për maksimalisht 120 muaj që i bjen 10 vjetë, edhe banesa më bo e një qiftë të rinjë. Sepse një pjesë madhe e rinjës tonë nuk po kanë asku martohën. Nuk kanë mundësi dalin nga banesat e prindërve tyre ose shtëpive të prindërve tyre, e toka po zvogëllohet të nda me disantarëve të familjes, e shtëpia po bëhet gjithnjë më e dendur ku çiftet mund ta kenë as një dhomë tyne. Kurti e Osmani gjatë ditës vizituan edhe fshatin Grime.